Një sër shkelje shu në auditin e fundit të bërë nga kontrodi lartë i shtetit në qëndrën spitalore në Tereza, të cilat kanë dikuar në ullin e shërbimit ndaj i pacientit me sëmundje tumorale duke rizikuar jetën e qindra pacientve, pasi pa isjet e unkologikut janë jo funksionale. Në raportin përfundimtar të auditimit të performancës, trajtimi së mundjeve të murale se në spitalin onkologik nuk është funksionale pajisja mjekësore, braki terapi, gjë e cila ka shkaktuar mos trajtimi për 600 paciente dhe riskuar shëndetin e tyre. Gjithashtu në raport bëhet me dje se mos vendosja në funksione e aparatit të ortovoltajit nga drejtoria e përgjithshme e qëndrë spitalore universitare në, në Tereza për munges të ambjenteve, ka sjedhë mos trajtimin e 200 pacientve me radioterapi që vuaj nga tumorit e lëkurës si dhe nuk janë siguruar elementet duke mos ofruar shërbim për 250 pacient në shërbim radioterapi. Në spitalin onkologjik nuk është funksionale pa isja mjekësore braktiterapi duke si e për 600 gra paciente me CA, gjenekologjik, me radioterapi që përbën faktor risku për shëndetin e tyre. Mos vendosja në funksione e aparatit, orto nga drejtoria e përgjishme e qëndrë spitalore universitare tira nën Tereza në munges të ambienteve ka mos trajtimin e 200 pacientve me radioterapi që vuajn nga tumoret e lëkurës. Drejtoria e përgjishme e qëndrë spitalore universitare nën Tereza nuk ka arritur në ko sigurimin e elementeve, si janë të za pompa dhe maska termoplastike, duke mos ofruar shërbim për 250 pacientë me shërbim radioterapi në spitalin onkologjik. Njësër shkilisht të tjera të evidentuara është dhe mungesa i sistemi të kondicionimit, prania e lagështirës dhe nivelli larti pa pastërtis. Në spital mungon sistemi i kondicionimit, dhomat e pacientve të katit të tret, kam pranit e lagështirës dhe katit në toki godinës, është jo funksionali cili aktuali shërben si një vënd grumbudime për paisjet amortizuara. Nivelli pa pastërtis në katin në tok është mjafti lartë dhe përbënë risk potencial për infektime. Në raport si tohet, mëtej se që sotë nuk ka realizua raportet monitorimi në treguesit e performancës në spitalin onkologjik, nuk ka patur efikasitet në pro programin e patronajit në ndër për edukimin e shërbimit të kimioterapis në spitalet e rajonale, si dhe nuk ka raportuar dy her në vit pran Ministrisë të Shëndecis. Mos funksionimi të gjithë këti zingjiri spitalor në raport dhe në koordinimi si lëshës, të istyre si pas këllëshës të regon një performance të dobet në statistikat zyrtare në se politikat qeveritare reklamojnë menagjim dhe monitorim në kodë të trajtimit të sëmundjeve tumorale deri në mortalitet.